преамбулата, се извинувамивате. Околова прашање. Мислам, ние не можеме попри... Чështja për një federalizëm të mundshëm të shtetit është e kulin. Analiza e porositur nga ana e sekretariatit për implementimin e marveshjes Kornis të Orit në asë një pjesë nuk ka shqirtuar këtë çështje. Kështu konstatojnë profesorët të universitetit që ishin pjesë marës në edicionin e mbrëmshëm të Klik Plusit. Ekziston hapsira për ndërhyrje legislative në përdorimin e gjuhës shqipe në nivel shtetror. Ajo që mungon është vullneti politik për të zbatuar marveshjen. Kështu mendojnë mysafirët e emisionit. Расправајќи за тоа, практично ние не можеме да расправаме за одговорот. Дука аргументуар на лидија ме кët чештје, не нук мун тë фласим пър пъргјетсин e БДИС. Параштрует пјетја темелјора. Пse тани, мос вал ата ишен будален që кët документ нук e kan zjer 5 vite më par ose 10. Чештјет e njejta dhe zgjidhja që ndronin 7 vite më par. Para 5 viteve që kur hyn në qeveri, të theme se ju deshën 3 vite ko që të fillojnë me pun, por ja 5. Pse tani kërkojnë që të diskutojnë këto gjëra? Pastaj, ata në pjesën më të madhe të rekomandimeve janë duke shqyrtuar ligjin e vetë të gjuhës, duke marë pararsysh se vetë ata e kanë propozuar ligjin për gjuhët. Është shumë i qartë paragrafi 2 i amandamentit 5, gjuhën që e flasin se paku 20% të qytetarëve është gjuhë zyrtare, ashtu siç përcaktohet me këtë nen. Dallimi në mes paragrafeve 1 dhe 2 thotë se gjuha shqipe nuk është gjuhë zyrtare në gjithë territorin e Republikës së Maqedonisë dhe në marrëdhëniet ndërkombëtare. Kjo do të thotë se gjuha shqipe ose 20% të popullatës që flet gjuhën e vet është gjuhë zyrtare në ato zona që janë përcaktuara me paragrafin 3, 4 dhe 5. Për këto arsye bëhet fjalë për gjuhën zyrtare. Uvredljivo e është thyese për shqiptarët që ata të vendosen në një kategori statistikore. Dhe në këtë ligj dhe me këtë kushtetut ne kemi krijuar kom statistikor. Unë mendoj se me mos zyrtarizime e gjuhës shqipe është një nga pikat e marrëveshjes Kornis të Ohrit që për 14 vite ende nuk është zyrtarizuar. Makedonia dllavoko podelena po etnički. Në qoftë se ne duam të kuptojmë, Maqedonia është thellësisht e ndarë në bazë të vijave etnike dhe fetare. Dhe është një shoqëri e ndarë dhe çdo gjë që punohet prej viteve 90-ta. E 91-shit nuk është në favor të kohezionit. Në qoftë se ne duam të kemi besim, besimi nuk mund të ndërtohet duke mohuar kombin Maqedonas dhe mundësin që kombi Maqedonas të ketë shtet. I mozhnostat Maqedonskata nacija da ima država. Zoshto nemate podatuci koliko se zastapeni albancite na Se ne nuk kemi të dhëna se sa shqiptarët janë të përfaqësuar në administratën shtetërore të Republikës së Maqedonisë. Kur nuk kemi pasur të dhëna për këtë statistikë, për shkak se ata janë relativisht në nivelin e përqindjes së 10 viteve më parë. Pse? Sepse çdo shqiptar që del para kamerave shkojnë 3 maqedonasit pa kamera. Në këtë mënyrë numri i tyre relativizohet. Ju nuk mundeni të harxhoni buxhetin e kulturës. Në një anë keni 600 milion euro për projektin e Shkupit 2014, kurse nga ana tjetër të ndani vetëm 100 mijë euro për librat e shqiptarëve. Nuk mund të funksionoj kështu. Në marrëveshjen e Ohrit ekziston parimi i inkluzivitetit. Duhet të jeni të kujdesshëm në këtë punë, që unë nuk mund ta kuptoj. Si mund BDI-ja të kalojë me këtë punë? Profesorët janë të mendimit se hapja e çështjes së rishikimit të marrëveshjes së Orit në këtë situatë politike që ka lidhje me marrëveshjen e Përzhinos tregon se duke luajtur me çështjet në baza etnike gjithmonë do të kenë përfitime politike. I treba da se razjasni to. Koncepcijski duri nivo najgolema